Interesant është se do të thotë ndikimi i ambientit. Ku jeton njëri, ambientohet edhe merr kultura. Na ke marrë për tyne diçka, po ata kanë marrë. Veshja e tyne ka qenë ngjashme gati me veshjen tonë, me dimia. Po po qysh Kroate, Dalmacia, po ndikimi i kulturës osmane, sigurisht ka ndikue. Ata për dalim i kanë pas pjesë të fund me të dimive, me një shtesë matronë, si të shëndisën dhe. Sot e kësa ditë në Prizren mund t'i vreni ato si dimia, si. Në thonë, kryesisht kanë qenë me dimia. Edhe këto pjesë tjera të gjashme me veshjet e nuseve tona.